Balbona, të përshëndes, kanë mjaftuar un pak minuta shi, pak minuta breshër që të kemi dëme të konsiderueshme, apo jo, në bujqësi. Në cilat zona, në cilat fshatra, dhe një bilanc që vetë fermerët mund të kenë realizuar, mund të kenë bërë, çfarë thonë ata? Po, Fabiola, përshëndetje, bëhet fjalë për një stuhi të dy ditëve më parë, më saktë bëhet fjalë për paraditen e së shtunës, ku një stuhi breshëri ka goditur disa zona në fjerë. Bëhet fjalë për një kohë zgjatje për më shumë se 30 minutash. Në fakt, ka disa fermerë në adë të frakullës të cilët thonë se ka zgjatur afërsisht 40 minutash. Stuhi breshëri e pandalur, gjë që ka shkaktuar dëme të konsiderueshme duke i gjetur të papërgatitur pjesën më të madhe të fermerëve. Dhe kur flasim të papërgatitur, kemi fjalën kryesisht për fermerët e serave me luleshtrydhe, të cilët në këtë periudhë të vitit janë në bumin e prodhimit, pra kanë bumin e prodhimit të luleshtrydheve, por për shkak të temperaturave të larta i hapin serat, pra hapin plasmasët e serave, sepse kemi të bëjmë me temperaturat të larta dhe po nuk është e nevojshme që serat jenë të mbyllura. Shumë fermerë në Adë dhe në Fraku, të cilat sikur janë zona që ne kemi raportuar që janë zona që shquhen për luleshtrydhen, janë gjetur të papërgatitur dhe kanë pësuar dëme të pariparueshme, sikur se thonë ata, tek luleshtrydhja. Ndërkohë që po në këtë zonë kemi nektarinën, janë afërsisht të paktën nga të dhënat paraprake që unë kam mundur të marë mëngjesin e sotëm nga njësia administrative e frakullës. Bëhet fjalë për 20 hektar tokë dhe pemtari, kryesisht nektarin, ullin, por edhe pemtari. Kur thua që gjithë të papërgatitur, çfarë mund të shpëtonin fermerët dhe nëse do ta dinin që do kishte breshër? Po pra, unë e thash pak më parë, të papërgatitur në kuptimin që kryesisht fermerët e luleshtrydheve, të cilat i kanë këto bimë në sera, në këtë periudhë të vitit i hapin për shkak të temperaturave të larta. Pra hapin serat, hapin plasmasët e serave. Pjesa më e madhe e fermerëve të serave i hapin sepse kemi të bëjmë me temperaturat të larta dhe nuk i bën mirë bimës. Pra duke qenë në sera, këto bimë me plasmas, pra këto sera me plasmas krijojnë temperatura edhe më të larta se ç'duhet. Prandaj për këtë arsye fermerët e Adës në Frakull kanë bërë këtë veprim duke u gjendur të papërgatitur për të mbyllur në kohë plasmasat, sepse normalisht bimët apo perimet në sera apo edhe frutat cilur e shtrydhja, normalisht nuk duhet të dëmtohen nga breshëri sepse janë në sera të mbyllura. Por kemi të bëjmë me sera që hapen në këtë periudhë të vitit për shkak të temperaturave të larta. Ndërsa sa i takon pjesës tjetër të fermerëve të nektarinës dhe ullishëve, nuk kishin si çfarë masash të merrnin, sepse kemi të bëjmë me kultura si kultura pemtarie, të cilat janë në një farë mënyrë në mëshirë të motit. Pikërisht. Mirë, Valbon, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.